Partia Demokratike e Kosovës në Ferizaj ka akuzuar komunën e Ferizajt përkatësisht zyrën e prokurimit, për siç thanë ata dallaveret me tendera. Nën kryetari i degës së PDK-s në Ferizaj Kazmet Bytyçi tha se korrupsioni është duke lulzuar në Ferizaj. Komuna e Ferizaj ka ndjekur procedura të hapura 76, aneks kontrata 18, kohëtime të çmimeve apo procedura me 3 oferta 102. Nga këtë që u tha më lart, na del që komuna e Ferizajt, gjegjësit zyra e prokurimit, procedura të mbyllta apo procedura me 3 oferta, ka zhvilluar gjegjësit me aneks kontrata 120 sosh, apo shprehur në përqindje 61.22% të procedurave. Ndërsa, 76 procedura të hapura, apo 38.78% kanë qenë procedura të hapura. Që nga kjo përqindje mund të konkludohet se keshpërdorimi që është bërë buxhetit të komunës së Ferizajt, që pa dyshim që korrupsioni me një jo transparencë të tillë është duke lulzuar në komunën tonë. Bytyçi tha se kryetari i Ferizajt, Marem Sfarqa, po i detyron bizneset që t'i tërheqin ankesat lidhur me dhënien e tendereve, e më pas po i shpërblen ata. Nga gjithsej 76 procedura të hapura që kanë ndjek komuna Ferizajt në përmes zyres e prokurimit, kanë qenë gjithsej 20 ankesa nga operatorët ekonomik. Nga kjo që u tha, prej 76 procedurave të hapura kanë qenë 20 ankesa për paragullësi në organin e shqyrtues të prokurimit publik, që i bie që 26.32% e çdo tenderi në komunën tonë në vitin 2015 kanë qenë të ankimuar. Prandaj edhe në bazë të informacioneve që kemi edhe nga bizneset dhe informacionet tona që na vijnë çdo ditë, kryetari i komunës, zoti Sforca, ka qenë njëri prej negociatorëve kryesorë që ka biseduar me një pjesë të këtyre kompanive të cilët janë ankuar, që t'i tërheqin ankesat të tyre, që më vonë kanë dalë që të jenë të shpërblyer me tender të tjerë. Nën kryetari i degës së PDK-s Kazmet Bytyçi gjatë konferencës me gazetar theksoi se gjatë kësaj qeverisje është rritur numri ankesave nga operatorët ekonomik, e që është mbi 70% më i madh krahasuar me periudhat e qeverisjeve të kaluara.